Jemi në raportin 52 për 100 raportet e fundit. Gary Barlow's Unwashed Hair, Should You Do The Same? Floku I palar I Gary Barlow, pra solisti kryesor I grupit Take That në vitet 90, a duhet të bëni dhjetë një të një gjë? Former Take That star Gary Barlow has revealed on Twitter that he has washed his hair for the first time in 14 years. Is this really a hair-raising fact or are there any benefits? Ylli popit Take That Gary Barlow ka bërë të ditur në Twitter se ai e ka larë flokun për herë të parë në 14 vjet. A është kjo një fakt që të rëqet, që të ngrejë qimet për pjetë, fjetë për fjallë, hair raising, apo ka benefite, ka përfitime për këtë gjë. Way back in 2003, when Westlife and the Black Eyed Peas were in the charts and flip mobile phones were all the rage, Gary Barlow washed his hair for the last time. Shumë brapa në kohë, way back, në 2003, aty ku grupi Westlife dhe Black Eyed Peas ishin pjesë e listave të hit paradit, pra the charts, lista të shfer për fjallë, dhe telefonat me hapje dhe mbyllje, dhe telefonat që bën ishin dyshe, flip mobile phones, ishin mëse në mod, ose mëse të zakonshëm, all the rage, keni bashkë si shpreje. Gary Barlow lau flokën e tij për herë të fundit. That is, until this weekend, when Gary announced on Twitter that it was an important day as he had washed his hair, his short locks. Kjo ndodhi deri në fundjavën e kaluar, deri këtë fundjavë, kur Gary njoftoi në Twitter se ishte një ditë e rëndësishme sepse ai e kishte larë flokët e tij të shkurtra, short locks, flokë të shkurtër. So, are there any advantages to not washing your hair? Pra, a ka avantaje që të mos lash flokun? Lidhja bëhet me tu, kemi marrë dhe më për para, to not, you're not type of to not washing your hair. Patrick Graham from Stroud, Gloucestershire, ditched the shampoo bottle 25 years ago after he heard that hair may be self-cleaning. Patrick Graham nga Stroud, Gloucestershire, e hoqi qafe, ditch, shishen e shampos 25 vjet më parë, kur ai dëgjoi se floku mund të vetpastrohej. I had problems with dandruff. I couldn't get rid of it, the 60-year-old says. Kisha probleme me zbokthin, dandruff. Në shqiptim, dandruff. Nuk hiqe do të qafe. Get rid of, e kemi marrë dhe disa herë të tjera, he qafe. Tha 60 vjeçari. As soon as I stopped, my hair was worse for about 2 weeks. Sapo ndalova, së lari flokun, ishë nënkuptuar, floku im u bë më keq për rreth 2 javë. Pretty soon after that, I started to feel clean and nice, and now I've had no dandruff for 25 years. There is no smell, it is clean. Shumë pak më vonë, pretty soon, pasi unë fillova, after that, jo, shumë pak më vonë pasaj, do thëmë pas këti dy javorshit, fillova që të ndihesha I pastër dhe lezetshëm, këndshëm, dhe tani nuk kam pasur zbokth që prej 25 vitesh. Nuk ka aromë, no smell, dhe është e pastër. More manageable, më e menaxhueshme. Kayleigh Thomas, who wrote about her experience of not using shampoo on her blog Blue Jeans White Tea, says she stopped using shampoo in March 2015 after seeing another woman on Snapchat who had done so for 2 years. Kayleigh Thomas, e cila shkroi për eksperiencat e saj, që duke mos e përdorur për mos përdorimin e shampos në blogun e saj Blue Jeans, Jeans e Blue White Tea, këtu është informale tea, si ajo të e madhe që kemi marrë që të niveli një t-shirt, pa të e madhe, pa kapitale, e një të gjeshtë e këtu vetëm që është në informale. Blues me mund të shkurta të bardhë, thotë se ajo ndaloj se përdorëri shampo në mars të 2015-ës, pasi pa një tjetër grua në Snapchat që kishte bërë kështu për 2 vjetë.